процес волны. Уж я эксперт от четвертого. Radha për Musafirin në studio tek pjesa 3 e emisionit 104.1 dhe për sot kam të ftuar Arber Zeka, psikolog. Ndëruar përshëndetje mirëserve. Mirë se gjeta dhe gjithashtu kënaqësi me kohë Musafiri juve. Faleminderit. Arber, shkojmë direkt me pyetjet. Ama pyetjet direkte janë gjithë e matrona në hem. Po thua. Atëherë, kam problem, këtë rast, kam një lloj stresit brendshëm. Së për mundë me duru gruën, fëmijët, familjen, disi sukur po e kërkon vetmin. Çka mund na me pas? E ke fjalën për ty. Ne nisa për vetes. Nëse flasim general, normal është kur ose normal kur na flasim para televizioneve, është gjithë mirë me dhënë përgjigje të përgjithshme dhe jo të individualizume. Mi po, një person i cili shprehet në formën e njëjtë, sikur se ju shprehet, pyetja cila kishme pasuar, çka do të thot për ty stres, çka do të thot për ty që kjo vetmia, qëfar po kuptan ti preqisojna nevojës tona që ti ki për me mejt vetën. Edhe rezultati kësojna pas taj mundet me konë nga rkesat që janë për ditëshmeri, edhe në vjen një moment ku ti lodhër qatë shumë, so që e ki pa tjetër me najt vetë. Arsua pëse dëshëroj me najt vetë është të jam kontakt me vetën tem, kontakt pak matë mirë me vetën tem. Mi po, kur duna me konë kontakt matë mirë me vetën, sepse nëse na u kujtohet, plesht këty njëherë gjithë e kanë thonë, adi kur te ke pas një stres, e kanë po që si e kërka, kanë thonë, djallo, që ti kom tukë edhe njësja merë frymë. Kjo është teknika maj mirë, kur në ndodhe një shtë njërës e shtë sanë, që na me i zhvillu të vetja, pra me qitë kom tukë, dhe me qitë kom tukë i bjanë me u tukë zu. Edhe me fillu me marë frymë, i bjanë që tash kam kontakt një me matë mirë me vetën ta. Mi po tash është edhe një pyetje tjetër, sepse kush është vetja jam? Edhe vetja jam nuk është vetë trupi jam. Vetja jam janë edhe gjendja jam emocionale, vetja jam janë edhe ndjenjat e mia. Vetja jam është edhe trupi jam, me gjakun, me këta të gjona që ka pjesa jam organike. Kështu që frymori është ato për mi bo bashkë këtu. Se kur po flasëm për naimin, apëshe i qasmi tërsisht individi dhe i qasë vishë një këndvështrimi. Dhe qka mas shpeshti na e shofëm të vetja jonë, janë menimet, që ato cilat nashkaktojnë probleme. Dhe nashta, nëse ti po dënë mu vetë mu, po dënë me menu, me logarit, dhe ki nuk është i ka me bo mirë shumë. Pavarësisht që kem nevoj me najtë vetë, vetëmia nuk është dhe mirë, nuk është mirë që na me qëndru vetë. Problemi është maj fillë, nuk është qka që thjeshtë, nuk është veç stresi për dëshmerisë. Normal janë edhe ngjarjet ditore që datë pëndodhen, janë ngjarjet javore, janë ngjarjet ndërvite që kanë ndodhë. Po, kryesisht janë streset aktuale ose fazat jetësore në për cilat të bukajat. Sepse edhe tek ne në disa emisione fetare për besojt të kjo, ka ankesa që dëmbas nga gjinia femrore që me nëzhe presun pra bashortin apo dhe babën që të vijen nga puna, apo dhe nanën dhe ku dhje për punës gjenë e nërvëzume, stresume, e thërë kur na me nejtë me prindrin tërë, më qenë se të tërë i ka nejtë në punë, tash vjen e lodhshme ose e lodhër dhe ka që me u vetë mu. Gjithëherë na kur përmenim lodhjen, asocën lodhja fizike. Mirë po, rolëherë jemi të vedeshëm për lodhjen tëmë psikologjike. Nëse i kujtohet dikuj na, biologia në klasës 5-ës e 6-ës, ku kemi mësu për punën, e kemi po që puna cila është fizike, gjithëherë është maje përshueshme edhe ma e kandëshme, se sa puna që është në aspektin ku ti e sfidun në aspektin psikologjik. Shumica e punëve ditëve të sotit, për shambull në menagjerav, drejtorav, asistentav ndryshëm, që punojnë në për kompanit të ndryshme, institucionin ndryshme, janë punë që është edhe dënë stres shumë të malë. Që i bjen që nuk po lodhëmi fizikisht në punë të unë, apo po lodhëmi psikikisht. Dhe që kjo lodha psiqike dërmën qashtë shumë, sa që kur këthesh të këshpia njerëzit janë të të pritë hastret, në thojna, edhe me nëzimet po, mirë po, fatkesisht ti nuk i ki qatë gjendje. Spe jene një fazë saktun e tjetës tonë, ku ti dëshiran mu ulli ku anë mu pushu, mu merë me vitën tonë, që me uri këthy qaj energjia e cila është shpenzu ma herë. Kërë që ta shpi bjen që këtu po kryojnë dhe konflikte në shpi tona, sepse familja si familje, në përfshirë gruna i herë, po nëherë dhe gratë janë në punë, po dhe në rastet matë boja në fmitë ata cilët menzi nuk presin me në ataku. Kjo që i bjen që ata dëshirojnë me kry një farfazet të atashimit. Mi po najna një farfazet tjetër, dhe është faza e diferencimit,
Dhe faza e diferencimit, edhe atrashimit i vjen që mendjes po pres me të po, dhe deatrashimit është po dume po kërkan. Dhe na jem na herën që të farë fazën që nuk po dume po kërkan, kam thjesht po dume najt me pushu pak, me morë vetën ta, dhe pastaj me morë një energji që mi taku njësë tjerë. Normal nëse kjo ka kalu shpesh dhe është bojë në madhe, është bojë qaqe madhe sëso pa afekton familjen dhe nuk ka qare pa afektu lidhen mes një bashkëshurti edhe bashkëshurtës, sepse ndarja dhe i kja opinioni tjetrit dhe kjo ban një konflikt madhe, sepse në qëse tjeni një fazë saktune tjetës, në një fazë tjetër dhe nuk jena në fazat njëta, nuk jemi në volt njëta tjetës ose stilit të në tjetës, atër i vjen që na po krijojmë konflikt në dërmjet vete dhe që këto konflikte pastaj mund me quhen shumë probleme tjera. Pa përmendur problemet psikologjike, mjekësore, cilat mundën marrë se rezultati i këti stresi, mi po përmendim që atë gjendjen të unë konfliktuose të komunikimit të unë përbashkët që e kena, për shkak se na nuk kena kohë të vedeshëm për shto që ka pëndohet. E puna e parë që na do të me pasë parasysh me kohë të vedeshëm që na jena në qëtë fazën, ku nuk jemi të rahatshëm, ku po lodhëm, ku puna të na është stres. Se pun, edhe në shumë vene neve, na ka hinë kryqke pjesat i pun, angazhime, normal, po njësë në adhe unë për i vetës të amë, pun, dhe ti nuk i ko për familjen, dhe në herë e ki një fanë djenjet, trishtimit mrena, fmit po rritën, unë nuk pëjta kaj, adi, sa shpejta ta po ndryshojnë, unë nuk pëjta në pjesë ndryshime të ty, nuk pëjta, muj me arrit, me konë bashkë me ta, kur ata po kalojnë për një fazës tjetës në një fazë tjetër. Edhe kjo e ba një farë ndjenjet keqe me anateje që është një farë faze cila mundet me kalu edhe në traumë dhe ti me pas shqetsim shumë të madhë vetës tonë. Dhe kjo ka me të ljodhë pastaj se se thu qka është e që unë përdu me përnu, adi përdu me përnu me martë mira materiale për kanë, për familjen tamë. Dhe në onën tjetërë nuk po kam ku. Pra ndaj është shumë e rëndësishme që na pra me pas që kontakti me vetën tonë, ku naj që isëm kom të, fillën e nëmër frymë dhe bëjmë një plan. Dhe një plan punës, dhe një plan me familjen, sëpse jeta në përgjësi është bëhon shumë dinamike, shumë stresuse, përgjësi njerëzit janë stres shumë të malë, se cilin kur e shef të shku rrugë të pushtë dhe përpjet. Në anën tjetër, ata që kanë me orë dhe me zavendësu generata tona, qëfar modeli po kanë, për kanë një model të mrapsht, një modeli cili në realitet veç anën ekonomike e shef, anën materiale dhe nuk e shef, onën shpirtënore, onën psikologjike, edhe kur ma shumë na nuk kena pas nevoj për që të pjesën të unë shpirtënore. Për shkak për argumentojnë këto me ato që njerëzit në përgjësi për dëshirojnë me konë ma fetar, me konë të lidhën ma shumë e zotin, sepse të japë një farë ngërësi e në shpirtin tanë që mund gojnë sa në tjera. Po ashtu me lezu libra cilat flosin për që të onën të unë shpirtënore. Ani pëse në përgjësi na i nabon materialista, i nabon njerës që funksionojnë na mekanikisht, kjo është një pjesë cilën na nuk jena të vedishëm sa e nevojshme për neve është që na me ushqyshit pjesën të në shpirtnore. Dhe normal që gjiri familjar është aje pjesa krysore e ushqimit të në shpirtnore, që shpesh është mongi. Ate janë mongit për neve dhe na e mongit për neve. Apo ndikon puna ose kolektivi, me qenë se përshofëmi shumë atmosferën dhe disa kolektivit punës, pra shok me shoqe pra atmosferë, gjithka mirë, për njëti person pas 8 orë punës që shkën në shpe, është ke tjetër. Pra energjin përshudzon me kolekt punës, kolektivë dhe jo me familje. Është normale që na me pasje dhe tjera mrena familjes, po thamë është normale, dhe normal që, po thamë normale, kur na e më të vedishëm, që normal që ambienti, ku ha persona që i kemi për rreth, ata kanë një ndikim të nja. Edhe qaj ndikimi ty në banë që dhe na me e prodhu një sjelit caktune. Shu që na shumë atë liri e në gjinin familjar, ku na shprejim lirëshëm, funksionojim lirëshëm, dhe nërysh e jemi në venin e punës, ku kemi do persona tjerë, cëllë nuk kuptohme dhe nuk e kemi kimin e njëtë si kurse e kemi në familje. Kështu që në qofë se thojnë ndryshën familje dhe ndryshën punë, sigurisht që kjo është shumë normale, sepse në punë, deshtës e s'deshtë, të eki pa tjetër me pas diso sjelje që dhe të janë të mirë sjelshme, dhe në punë është me full qka dushë dhe me banë qka dushë. Po, kur ti po thu që në shpejë po kalujnë ndryshë edhe në për punët të punës dhe me kolektivin po kalujnë ndryshë, najherë nuk është që edhe kolektivi është veni ma i mirë për neve. Gjithar është familja ma e mirë për neve. Sëpse na kur shofim kolektive të ndryshme, na i shofim Facebook. Dhe a që postohet në rritët sociale, nuk është realitet i gjandjev të unatë mrençme. Sëpse edhe mrena kolektiveve, që kështë stresi i punës, kush ka këtu në punë?
edhe që ka me afektu në familje. Adin, të njerëzit që janë, kanë një gjendje normale, psikologjike, kanë fazat normale, zhvillimit tyne, janë normale në aspektin e normave shoqërore, atëherë nuk unë është më thonë që familja është prodhem i stresit tyne edhe nuk është ngërhtësi për ta. Për kundra, zi gjithëherë puna mundet me konë ai dhani ku prodhem stresin matë malë, mi po dhani ma i sigur ku ti me shprej diçka, mi shprej nevojët e tua, është familja. Dhe në mrena familjes në herë nuk e kuptojmë qëtë pjesë, që antarët e familjes tonë janë lodhë dikon tjetër dhe kur vinë, ata ka nevojmë me nëjnë qëtësi dhe në me njëherë i gjuhëmi me 1-2-300 pytje dhe nuk e lamë që ajme morë vetën e vete. Dhe anën tjetër në herë familjarë tonë shprejhin diçka dhe neve nga duke të qëtë detshme. Që i bjen që ata po ka nevoj mu shprej, po ka nevoj me tregu diçka e cila ka ndodhë në punës e ka ndodhë në rrethet tjera. Vesh mas kjo do të mu kuptu prej aty në familjeve, ku burë dhe gruja krijojnë konflikten e me vete dhe nuk janë të gatshëm i kuptu që të gjendje ty në cilë ata ta kalojnë. Mirë po, për herë është figure keqe, kur ti eshe në ashensër rrugës, ku është një fmi, cëllë një, dy, një nonë dhe një babë, shpeshen grejnë zhagë me qunë në qerdhe, edhe jo rasisht, adin, unë i thasht dje djallit, thasht po nalë nëmë prej punës dhe po të qajnë shkollë, adin, nëse ti po ljodhësh, tha, unë s'po du më shku në shkollë, tha, që po ljup ti me orë dhe të në shkollë. Thasht, në realitet që kjo po ndodhë shumë shpesh të fmitë tonë, sepse fmitë tonë nuk pejdojnë shkollën, edhe na nuk pejdojnë a punën, sepse po dojnë a mrejtë mërana familje, sepse është ma sigurt, është ma qetë. Nuk është atraktive puna, sa nështë ta i shprit, ose nështë ta ka qenë maherët, dhe e maj keqja krejt, është, nuk është qaq atraktive shkolla mo, as për adolescentët dhe as për njerëzit e tjerë, sëpse shkolla maherët ka qenë një vend ku ti ke shku, ke taku kolegë, ato ke ndosanët bashkë, ke mësu diçka të re, dhe mësusat e kanë pas një formë tjetër, kanë pas një farë autoriteti, kanë pas një farë dashnije mes tina dhe mes nëzonsat tina. Shqy, si ku duket, bota është bonë në një farë njëre shumë e pasigurët, edhe normal ata IT-at dhe programirat në e morin i noti, mi po si psikolog në përgjësi kemi thonë që, që pasigurin e madhe, baza kryesore, unë besoj që janë inteligjenca artificiale cila e ka shkaktu, sëpse na ka bën më individualista, kur tha, sepse normal është diçka tjetër kur ti bosh individualista, do më nejt vetën, një po që kjo që po dojnë më nejt vetën, nuk është qaqe mirë, nuk është qaqe shëndetshme. Dhe këto e ka prodhu pastaj inteligjenca artificiale, ku na marrë me qefrina në video TikTok-ut, kishmi her pasire, se sa më nejt bashkë, në familjen. Ose me familjen, ose me shokt, edhe ku mdojna nërmi veti, fjallë, menime, ndryshme, po edhe pse jo dhe me tregu naj tregim, ose me tregu naj anekdot, ku na që ishmi bashk, edhe qështu në qësi mjëre e shiojmë kafën. Mm. Po edhe kafja është pa tjetër pjesë përbëm se kafës tunë, është rritë, janë rritë sociale, se na du të me postu një foto, që kanë rrishu senet. Sa përndikon teknologjia, përndikon, ne përdim që përndikon jo mija negativisht, por një babë ose një nanë që këthejnë nga puna, në momentin që zbit nga makina, zbit me telefon dorë. Pa më karasis me i pa, që thëmija ka ngajt me përqop babën se nanë, dhe e ka përqop shumë për telefon dorë, u shkurtën bërën me telefon dorë. Pra nëse ka mjaftu të torë punë me gjitha të angazhime, pse nuk banë qatë telefon gjysorë me me lanë, mu fikët pak të më lagu prej angazhime, nëse është puna, apo është tjeshtë, së është kërkem tjeshtë, që me jopë një falë dhe respektit thëmija që delë më të pritë, ose gruja që delë më të pritë, nëse delë. E së këtë për cilë, dhe ma me dojë. Shikëm, mere parasysh, kur ti dënë pa tjetër me taku dika, përshom një njëri që është i rëndësishëm, edhe ti e mësu që me a njëri rëndësishëm, kur të taku është me nëzë nuk e prit me taku, ti pe taku me plot gëzim, edhe dëshira jo të ma e modhe është kur qaj që të fjoqë që ju kini mindru ndër me dveti. Mi po në të këndërtën, kur ti po dënë me taku, ato, aja është një farfozë tjetë që aja s'po dënë me taku ty. Edhe ti thu, o, na e më kuji, a imi, qa ke bon? Aj, qe vëlla. Edhe veç të qe dhe
Meni herë dëshërën me ikë. Dhe është, ki para si që fanë djeni, është mune me ndodhë mrena për mrena teje, ku tje ke posë një gzim të malë, për me taku personin, me në rudis o lofe me to, ta është veshë mas të fmit, a i del me gzimin ma të malë dhe që fa shgjenimi malë për ndodhë, sepse ti nuk po arrin me po që të ndjeni atë tina që i ko, edhe me i mbulu, ose me ka një modeli mi në këtë rast, për fmin tanë, që najherë për fmive ju mjafton, edhe nëse ti ki me najnë telefonin tanë, edhe për dënë me folë, ti është pakten me i dhonë shikimi me sy, edhe me i dhonë që ti për e kuptanë. Është shumë e qartë se fëmijët kanë një herë nuk dinë asë ka po flasin, ata veç flasin. Mi po, prej prindit pritët që asë një herë mos me nda sytë prej tina edhe me kanë ato për ta. Dhe në moment kur ti nuk je pranë me sytë tu edhe me ngjendjen tonë emocionale me fëmijën tanë, kjo është një farë neglizhencë emocionale, të cilës nuk kam ja po hajrin fëmija në këtë moment, hisë e heqë, mi po edhe ma vënë. Sëpër, ti mësë është me qatë neglizhencën që i kanë bërë prindë të tu, dhe është një thymë e ronë shpirtënore për neve, kur prindë të tu nuk janë të gatë shumë me dhonë kontakt, me dhonë menim për neve, e vishë mas me jabë dashni për neve. Shtu që zëtë e bëftë hajrë në gjendjen cilë na po kalojna, edhe me keqë e orë, sepse fëmijët po ka një model të keqë, përshom që kështë modeli maj keqë me telefonin, edhe për posë që vazhdojt ashtë me telefonin, në kur shkojnë mrena në salon, mëndzi nuk presë që fëmijët me marrë laptopin, me marrë një telefonin, edhe ta me mblo rahat, une me vazhdu me bo chatting në messenger, edhe që është ti thea, dhe me bo chatting edhe me keqë me kolegët e punës, dhe harroj që une kam një përgjështi para familjes, edhe veçma që e përgjësi, ju që është me grumë, po veçma që e përgjësi, sepse na kemë përgjësi shumë të mdoja ndaj fëmijëve tonë. Dhe që kjo sjellja jonë e prodhon një sjellje tjetër caktune, dhe pas taj në thënë, pse fëmija jam u bën kriminel, ose pse fëmija jam ka fillu me përdor droga, pse fëmija jam u bën që kjo rrugaqit cilë është. Unë nuk e di që ka bën anë. Nëse ti kretë dëshirat i ke plëtsu në aspektin materiale, dhe gjithë shka që ka qenë e nëvëshmi ti, ku ofru fëmijës tanë, mi po ke neglizhu emocionalisht ato, atëherë 0-0 është qaj pjesa ku ti je përfshi në aspektin material, dhe ke haru që ti fëmija jotë nuk është e nëvëshme mu përfshi në aspektin material, po është e nëvëshme mu përfshi në aspektin emocional. Me kon ato për fëmijën tanë, me koni gatshëm e dëgju, dhe kur fleta i hashametës, flet ku gjanë dhe stët as gjanë, po njërë po vetë fakti që ti për ndëgjën, ti japë ndjenin e të kuptumit, ti japë ndjenin qenit atë të për ta, dhe në qofë se na kira me i mogu që të emocione atina, atëherë a i ka me marë modelet mrapë, dhe ka me gjithë një model krejt tjetër, dhe pas ta na nuk mundu me akuzu kërkan, po zvetës tonë që fëmija jonë ka dëviju. Dhe shpesh s'kjo ndodhë, ku prendit kërkojnë ndim për fëmine vetë, edhe me e kje që arse në qofë se nam në shpe, si dy prend, nuk jena të gatë që me ndryshu sjellje tona, nuk jena me pas një sjellje të mirë të fmi tonë. Momentin kur që sa do që një psikologë, dhe këtë psikologë të botës më uqume, po nuk me një fmi, i cili ka sjellje devijante në këtë rast, sjellje antisociale, nuk jena me ujtë me ndryshu për shkak dhe risa, nuk ka mi ofru një dashni, nuk ka mi ofru një ambient i qetë, dhe i sigur, mrena për mrena familjes tina. A mundemi me thonë, nëse guxojmë që shoqënia po na ndon prej familjes, apo kolektivi po na ndon, ose po na ftohet me familjen? Qa po na mungon të familja, që na po detyrohemi, ose po kena nevoj me dalë të shoqënitë tonë? Sa është e gatshme me më pranu familja mu, dhe kush jam në familje? Jam burra apo gruja? Jam djalla apo vajza? Jam dikush tjetër mrena familjes? Ose pse është shumë e rëndësishme çfarë roli ki mrena familjes? Normal që baba e ka një rol tjetër dhe nana ka një rol tjetër. Dhe fëmijët kanë role tjera. Në qoftë se baba po është më i dëshirum kur po del jashtë, do të mundohet dhe me menu pak. Me pa çka po ndodh mbrana familjes tina, dhe cilat janë nevojat e tina që po bëjnë me ikë prej shtëpisë. Sepse shpesh familjet tona ose mbrana shtëpive tona nuk është që është vendi më i qetë edhe për një burr. Dhe ajo është lodhë, është stem garku me punu, me pru të mira materiale familjes që fëmijët më u shkollu dhe keq ato nevojat që ka janë të familjes më plëcu, dhe në anën tjetër ajë nuk mirë kuptuat për qëtë pjesë, i ka do emocionet veta dhe detyruat me dalë me shku në një grup tjetër, në të cilin është maj kuptu, edhe qaj grupi është maj gatë shumë e pranu. Edhe në anën tjetër një ajta vlenë edhe për grumë, sa po është në ambienti sigur të për to mrena për mrena familjes, sa po është e qeta e, sa po janë të gatë shumë antarë të familjes me minimu asojnë, a që aje mus me pasne, voje me dollë edhe mu anku, të një shuqe e vetja, sa vështirë për e ko mrena për mrena shpizë dvetë.
Në asish është një, në aspektin intelektual, në gjithëherë jena të gatshëm dhe e dina që ka është intelektual. Mi po na nuk kena qef me punu me aspektet tona personale, emocionale. Nuk prunojmë me qitë pjesë. Shumë, as me fmi tonë, nuk jena të gatshëm me nda emocione, me furë për emocione. Shumë, nëse pysim i fmi tonë, kur këthejmë për shkollës, si ke kalu sa të shkolla, e thëtë, mirë, kom kalu, një kom marrë një peshë edhe u kry me qikaqë. Mi po, nuk jemi të gatshëm me furë për ndjenja. Qështë boni mu ndjenjë që te e pas ke marrë një peshë? Si, qëfar ndjenje ish mu taku me shokët? Qka gjete atja, dhe qëfar ndjeni është me konë sot në shkollë, qëfar ndjeni dha ndryshimi e temperaturë sot, nuk jena të gatshëm na me full për shto emocioni. Njajt me edhe burë dhe gruja, nuk janë gatshëm me full për emocionet e veta. Këtëm, ku kanë ata konflikte, shumë e vështirë është me thonë burë i grusë, me thonë e doshor, unë njëva shumë keqë, kur tim jesilë në qëtë mënyrë. Unë boni më një te për keqë, dhe unë kësha doshë te herar tjera, mos më osilë që në njërë që është te jesilë. Dhe në anën tjetër njerët edhe gruja, me thonë, kur ti po del për i shpijës, unë po një nga te për keqë. Unë e kuptoj që nashta na kemi një konflikt, i cili është mes neve dhe ka diçka që na nuk po dina me komuniku bashkë. Një po, kur unë veç po du me nda që të ndjenë me ty, edhe me të tregu që unë po një nga keqë, kur ti po shkanë. Dhe kjo pa dashën të unë ka me pas një efekt pozitiv ose negativ, në qoftë se s'ka me konë partneri gatshëm me të ngu kur ti pe i shprej ndjenjat edhe emocionet e tua. E shpesh, na nuk jena të gatshëm i ngu emocionet e njëni tjetit, sepse si partner na ndërhym njëni tjetit dhe se lona njëni tjetit me full. Edhe ma shumë diçka na duhet me ditë, funksionimi jonë, funksionojmë në bazë të një pjesë e jonja, ma e madhe jonja është e pavedishme. Kështë më përflasëm për mekanizmat mbrojtës. Është nevojë dhe mëzdëshme, jam jam mbrojtë. Edhe prej fjallëve, edhe prej sanëve tjara, për gjithë shkafit më mbrojtë. Edhe ajo është e pavedishme, është e pakontrolushme. Dhe kur i thu që e ki kesh partnerit, automatikisht partneri e ka të nevojshme më mbrojtë, me gjithë diku një arsye. Dhe kështë që kjo banë pas taj me kriju konflikte dhe pas pësojnë pas taj fmi. Kështë që familje tona janë institucioni cili dohet mu rieduku, dhe për mu rieduku një familje, për me konë një veni sigur të familja për neve, sepse në shumicën e rosteve familjet nuk janë sigur të anë Kosovë, për e bazojmë këto në bazë të asojna që dhuna në familje është problemi krysor, edhe në problem maj malë sëso droga, problem maj malë sëso plët problemet tjera, jemi një shëshnin cilën shpesh për ndodhin vrasjet, edhe kemi një shëshni ku adolescentet janë në një kriz të e për të madhe të përdorimi droga dhe sjela antisociale, dhe kush është prodhemi keqë ty në është gjiri jonë familjar. Ato ku na kena mësu qka është të drejt, ato ku na kena mësu qka është dashni, ato ku na gjojna më shtetje si për të mirë dhe si për të keqë. Kështë janë familjat ato cilat na dohet pa tjetër me eduku dhe me ristrukturu, sëpse që kjo shëshni në qovë se familje të unë asë kanë me uri eduku dhe mu bon të shëndechme për neve, na kena me vazhdu me prodhu kriminell, edhe nuk kena pse me thonë tani, adi me thonë, epsë ka po vinë gjithë qëto krime, ka po vjenë që ke dhunë familjare, normal që po vjenë që ke dhunë familjare, prej kujna për njerëzve të unë, une dhe dashra jam, gru jam. A janë mjaftushme për një familje, si që përshofë me të pakte nëse referu me fotografive të rrjeteve sociale, që kryesisht vikendet shfrytëzohen me dalë me familje, ndërka që 5 dhe tjera janë kryesisht me punë, me angazhimet të ndryshme, me një apo 2 e 3 punë gjatë 24 orëve. Munët mos me qenë vikendi mjaftushëm për kohën që ti kalon me familjen, mirë po është diçka që të pakten po mënuash me banë ose me shfrytëzu kohën. Sëpse unë besoj që në qërë se dëshirojna na gjojna kohë me kalu ma shumë me familje tona, pavarësisht që na dëshirojmë me nejtë kritë jave në bashkë, e kemë të pamund shumë, që që aja që ka është janë në vikendët cilat na mundu me kalu bashkë. Dhe një rukë të emë qoftë më rana javës, sepse kishme qenë mirë të pakte një ditë me caktu për familjen, një kohë me caktu për familjen, mi bo sistem vetës. Në qoftë se na e natë motivun me punu diqka, atëherë ajo është motive shpesh kongritje dhe dhe njëherë të bjenë. Mi po na do të me kriju një fa sistemi të disciplinum, e qka i bëni disciplinum, me bo një orar, e kam një orar për punën, e kam një orar për familjen, e kam një orar për shëshnin, e kam një orar për gjithë qka qka ka të baj me stilin të amtjetës. Edhe për ushtrimet, edhe për sana tjera, edhe për kohët lirë, edhe për serialet, për krejt gjonat, në du të me pos një farë disciplinet kohës, për në rysho nuk ja dalë. Dhe kohën që kam për familje, une
kaloj me kolegët e mi. Kuan që kam me familje, kaloj në pjesë tjera. Kështu që e kenë ata domosdoshme paktën në weekend, kur na jenë atë lirë komplet, ata të cilët janë lirë, sepse ka shumë njerëz që punojnë edhe gjatë weekendeve, me ndonë një kohë caktuar ku takohen me familjen, ku kalojnë një kohë bashkë, edhe s'është patjetër aja me konë, me shku në një bjeshkë, me shku në një restoran, sepse shumë e rëndësishme është nëse dalim në natyrë, atë bëjmë një aktivitet, çfarë do aktiviteti qoftë, mirë po që aktiviteti me konë i zgjedhëm shpesh shumë a mirë kështë me prej fëmijëve, sepse fëmijët janë të prinë me gjithë diçka që na ndihmon neve dhe na lidh më shumë emocionalisht. Kurse si të rritur, kena tendenca me gjithë një vend ku na shkojnë edhe i krym këtë farë aktiviteti shpejt e shpejt. Kështu që na shta fëmijët me i lanë mi apë hapsirë që ata me zgjedhë dhe kështu që na me kriju një farë kontakti më të mirë mrena për mrena familjes. Kështu që shumë a mirë është se sa heqë. E për në kondër të nëse nuk kena më shku vikendeve, në nësë kena me pos kontakt hish me familje tona. Dhe kjo heq, pas taj prodhën edhe gjendit këshia të mërënshme, ose gjendit këshia psikologjike të në. Ne përdëshojmë që të avancohme vetë familja, fëmija, djemë, vajzat, duke shkuar në shkollë, në kurse, e kështë më radhë, që po i bie që ai tankon nuk është në shtëpe. Dhe përdëgjojmë prindër që po ankohen që nuk po e shohin djalin ose vajzën shumë pak me qenë se pravitë është në shkollë, pastaj është në ndonjë kurs ose punon diçka, edhe thjesht ai mund të vijë në orën 11 ose 12 natës. Që i bie mund të takojë kë rastësisht një orë. Pra për 24 orë që i ka. Kjo është e dhëmshme me një anë, me një anë po dojmë që të avancojmë të kemi edhe më një tarmë të mirë ekonomike, por që familjarisht po shkatrohemi nëse mund të themi sepse nuk ke kontakte me fëmijët. Ne kemë një farë pyetje gjithë terapeutike që e bëna, çka do të thotë avancim për neve? Sepse najherë avancim nuk është veç ona materiale, avancimi edhe pjesë tjera. Sona po komunikojmë me familje, so janë gatshëm me pranu njëri tjetrin, so janë gatshëm me ndonjë kohë për njëri tjetrin. Dhe na, kur po flasëm për kurset, po flasëm për shkollën, për punën, po flasëm për nivellet tona kognitive. Mi po ku është pjesa jonë emocionale, ku është kënaqësia, ku është koha bashkë, ku është lumturia, dhe lumturia nuk është diçka që ti mundesh me intelektualizu. Lumturia është diçka që ti e ndjen. Dhe familja duhet të kenë lumturi për neve, dhe që kjo lumturia nuk vjen ku ti shkon në përkurs dhe krej. Është shumë e vërtetë që ku jeta është tepër dinamike. Mirë, po prapë duhet me gjetë një hapësirë ku na e krijojmë së bashku mbrapa familjes tonë, edhe mbrapa shoqërisë, një fal lumturie që la komo bom për shkak të një kohë që na e kalojna bashkë, pa ngarkesat e punës, pa ngarkesat e borxheve, pa ngarkesat e gjithë atyne shpenzimeve që kena me pagu në fund mujtë. Ku jena të lirë, ku jena tërsisht na vetja jonë. Që i bjenë që na do të me përpunu këtë pjesë, sepse nuk ka mundësi këtë kohë na me konë në zonë, po ka diçka adi, ka një ditë ku ti mund është me shfrytëzu. Për ndryshe, normal që jeta është bërë dinamike, edhe na për kemi pa tjetër na me punu, edhe na dhe fëmijët me shku në përkurse. Dhe është nuk e di, apo kemë është nevoje jo nja që fëmijë tënë me shku në përkurse, sepse tash na e dim që a është dikon, dhe i na sigurët, sepse a i përshkan në kurs. Për ndryshe, nuk e di që farë kuptimi tjetër kështë mujtë me pas, sepse fëmijët na herë nuk është që është pa tjetëraj me mësu, me shku në kurs krejt, sepse shumë atë rëndësishme me ka në gjinin familjar. Mi po prapa e është një nevoje kohës, sepse zhvillimi i hëfshëm i shëshëris, i ekonomis, i sanëv tjera, dhe i shkencës në përgjësi, përban jetën tërë ma dinamika dhe na du të mu përshtot. Dhe mësë përshtotja ju në qitë kohë dhe në qitë zhvillim të madhë, aja prodhën gjendjet të këshia pas taj psikologjike. Arbër, faleminderit që ishe pjesë e këti misioni. Shpresoj që na kena qenë dobishëm në diskutimet që i zhvillum bashkë. Faleminderit shumë dhe herë suksese. Faleminderit. Të ndruar me që ka që për këtë emision, dhe takimin tonë të radhës, mi mbeqim e programe të rëthejs. Kush janë ekspertët që të...